سوريا القمر هنا ما أمرن أعلاوت تجيث مشيرشمت مشيربلوتت وفروا أورا ذوچا هنا e me gjithat, sa her që shohin dë një mrekuli, ata kthejnë kurizin dhe thonë, kjo është në vazhdën e magjive të ti. Ata e mohojnë të vërtetën dhe pasojnë dëshirat dhe tekat e tyre, por çdo gjë është e caktuar. Sigurisht që atyre u kanë ardhur histori për t'i prapsuar nga e keqja, një urtësie për sosur, por para lajmërimi nuk u bën dobi. Prandaj, largohu nga ata o profet, deri ditën kur do t'i thërras lajmëtari në diçka të tmerrshme. Me sy të përullur, do të dalin nga varret, si kur të ishin karkaleca të shpërndarë, duke shpejtuar drejt lajmëtarit, atëherë mohuesit do të thonë, kjo është ditë e vështirë. Para tyre i ka përgënjeshtruar shenjat tona, populli i Nuhut, ata e quanin gënjeshtar robin ton Nuhun, i thoshin i çmendur, e pengonin dhe e kërcënonin. Kështu, a i u lutë Zotit të vetë, unë jam i mundur, andaj më ndihmo. Dhe ne i hapëm dyert të qiellit me ujë të rrëmbyeshëm dhe i shpërthyem burimet e tokës e u takuan ujërat për një qëllim të përcaktuar. Ndërsa Nuhun e bartëm në një bark të ndërtuar prej dërrasash dhe gozhdësh, e cila lundronte nën sytë tanë si shpërblim për atë Nuhun i cili u mohua. Ne e kemi bër atë si shenjë, por a ka kush që ja vë veshin? Sa i tmerrshëm që e dënimi im pas para lajmërimeve të mia. Vërtet, ne e kemi bër Kur'anin të lehtë për të kuptuar dhe kujtuar, prandaj, a ka ndonjë që të marë këshill? Edhe fisi Ad e quajti gënjeshtar të dërguarin ton, por sa i tmerrshëm që e dënimi im pas para lajmërimeve të mia. Ne u dërguam atyre në një ditë fatkeqe një erë të stuhishme të pandërprerë, e cila i nxirrte njerëzit si kur të ishin trungje të shkullur a hurmash. Sa i të mërshëm që e dënimi im pas para lajmërimeve të mija. Vërtet, ne e kemi bërë Kur'anin të leht për të kuptuar dhe kujtuar, prandaj, a ka ndonjë që të marë këshill? Edhe fisi Themud i përgënjështroj para lajmërimet tona. Ata Themudasit thanë, val, atë ndjekim një njeri nga mesi ynë, atëherë do të ishim vërtet në rrugë të humbur dhe të çmendur. Val, vetëm ati mes nesh t'i dërguat shpallja, jo, ai është gënjeshtar mendje madh. Të dërguarit i u tha, nesër do ta marrim vesh ata se kush është gënjeshtari mendje madh? Ne po a dërgojmë deven për t'i sprovuar, andaj ti o Salih, priti ata dhe bëhu i durueshëm. Dhe lajmëroi ata se uji do të ndahet ndërmjet tyre e deves dhe çdo vakt do të shihet me rend. Por ata thirrën shokun e tyre, i cili e mori dhe e therri. Sa i tmerrshëm që e dënimi im pas para lajmërimeve të mia. Ne dërguam mbi ta një ulërim të vetme e ata u bën si sana e coptuar në pleme. Vërtet, ne e kemi bërë Kur'anin të lehtë për të kuptuar dhe kujtuar, prandaj, a ka ndonjë që të marë këshill?
edhe populli i Lutit nuk i besoi para lajmërimet. Ne dërguam një stuhi gurësh mbi ta, duke hequr familjen e Lutit që e shpëtuam në agim. Fal mëshirës son, ja kështu ne i shpërblejm ata që falënderojnë. Në fakt, Luti i paralajmëroi ata për fuqinë e dënimit ton, por ata i vunë në dyshim paralajmërimet. Ata i kërkuan t'u adorëzonte të musafirët e ti, por ne u averbuam sytë e u thamë, shioni dënimin tim, tani që e dëgjuat paralajmërimin tim. Dhe të nesërmen, në mëngjes, ata i goditi dënimi për hershëm, shioni dënimin tim, tani që e dëgjuat paralajmërimin tim. Vërtet, ne kemi bërë Kur'anin të leht për të kuptuar dhe kujtuar, prandaj, a ka ndonjë që të marrë këshill? Edhe njerëzve të faraonit u patën ardhur para lajmërimet. Por ata i mohuan të gjitha shenjat tona, andaj ne i mbërthyem ata, ashtu si që dënon i plot fuqishmi dhe i plot pushtetshmi. Val, jo besimtarët tuaj janë më të mirë se këta popuj të shkatruar më parë, apo ju keni ndonjë paprekshmëri në librat e shpallur? Vërtet thonë ata, ne jemi grup i pathyeshëm. Së shpejti do të thyhet grupi dhe se cili prej tyre do t'ja mbath. Madje, ora kiametit do të jetë takimi i tyre dhe ora do të jetë më e tmerrshme dhe më e hidhët. Pa dyshim, keqbërësit janë të humbur në këtë jetë dhe do të digjen në zjarr në jetën tjetër. Ditën e gjykimit, ata do të tërhiqen me fytyrat e tyre në zjarr, e do të thuhet, shioni zjarrin e xhehenemit. Vërtet, ne çdo gjë e kemi krijuar me mas të përcaktuar. Ne urdhërojmë vetëm një herë dhe vullneti ynë përmbushet sa qel e mbyll syt. Ne tashmë i kemi shkatruar të ngjashmit me ju në mosbesim. Prandaj, a ka ndonjë që të marrë këshill? Çdo bëm e tyre është shënuar në librat e engjëjve që regjistrojnë veprat. Çdo gjë e madhe a e vogël qoftë, është shënuar në Levh-i Mahfudh. Vërtet, besimtarët e devotshëm, do të jenë në kopshtet e xhennetit, kur rrjedhin lumenj. Në kuvendin e së vërtetës në xhennet, tek një sundues i plot fuqishëm.